Pak ditë më parë në fokusin e radiotelevizionit Adrianet u vënë problemet me të cilat përballen invalidët e punës. Një nga pikat më të nxehta mbetet parkimi I automjeteve. Mungesa e hapësirave të përcaktuara për këtë kategori, apo edhe rastet kur tabelat e vendosura nuk respektohen, janë të shpeshta. Zënia e vend parkimeve të rezervuar për invalidët në vende të ndryshme të botës do të cilte reagimin e menjëhershëm të shoqërisë civile. E cila për fat të keq në Shqipëri jo vetëm është indiferente, por edhe bashkëfajtore e kësaj situate. Abdullah Derjalisi, kreu I shoqatës së invalidëve, na ndërtoi një panoramë të plotë të situatës. Ajo që të bie në sy është se midis shkelcëve të ligjit ka edhe gjykatës apo prokuror. Tabela që gjykata në të gjithë ditën, duke filluar që nga mjesi që në orën 7:00, ai vendi aty për invalidët është I zënë nga makinat e tjera, kryesisht prokuror. Pra ai që nuk e zbaton ligjin, këtë drejtim, është vetë prokurori. Automjetet e invalidëve kanë si mjet identifikues në xhamin e përparm logon për kace. Nga ana tjetër, numri I tabelave të vendosura jo vetëm është I ulët, por nuk I plotëson standardet e kërkuara. Mungesa e respektimit të sinjalistikës dhe zbatimit të tij për vend parkimin e mjeteve të invalidëve janë të lidhura ngushtë me njëra tjetrën. Pa përgjithshmëria e qytetarëve, në mënyrë të veçantë, e funksionarëve të institucioneve shtetërore dominon. Për të përcjellë këtë shqetësim të invalidëve, ju drejtuam kreut të policisë bashkiake Vasip Çopa, I cili na u përgjigj. Shqetësimi I tyre është nëse I drejtë. Unë sapo jam informuar edhe nga ju, po edhe në ditë më përpara, gjatë kontrollit që kanë bërë patrullet e policisë bashkiake në qytet, kanë konstatuar se qytetarë të pandërgjeshëm zen parkinget në kundërshtim me rregulloren e qarkullimit të trafikut të kodit rrugor, duke zënë parkinget që janë të destinuar për invalidët. Kjo është e patolerueshme edhe në aspektin human. Ne, Policia Bashkiake, kam marrë masa dhe do vazhdojmë të marrim masa duke zbatuar ligjin me bllokues. Ngritja e një sale operative pranë policisë bashkiake, sqaron më tej kreu I këtij institucioni Çopa, do të jetë një lehtësi jo vetëm për këtë kategori, por për të gjithë qytetarët. Numri I telefonit të sallës informacione të policisë bashkiake është 052 232 250. Është I afishuar dhe në të gjithë mjetet e policisë bashkiake. Në makina është numri I sallës operative të policisë bashkiake. Në këtë rast I bëj edhe një herë thirrje qytetarëve që të telefonojnë dhe siç e thash, problemet ne do bëjmë të mundur zgjidhjen e problemit në sa më parë. Hapi I ri I hedhur nga ana e policisë bashkiake për vendosjen e bllokuesve të gjithë automjeteve që parkohen në mënyrë të gabuar është një formë dyshkimi për shkelësit e ligjit, e cila nuk mund të funksionojë pa ndërgjegjësimin e qytetarëve.